Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Lëzër, ka ardhur në hadithet dhe ajetet kuranore për ata të cilët nuk e japin zekatin, një lloj kërcënimi nga Zoti Gjellaluhu se çfarë do t'i ndodhë atyre të cilët posedojnë pasurinë, por nuk e japin atyre njerëzve të cilët e meritojnë zekatin. Thot Allahu Gjellaluhu në ajetin kuranor: "Ata që grumbullojnë ardh dhe argjend, pra kuptimi i fjalës pasurinë, dhe nuk e shpenzojnë për hir të Allahut, pra lajmëroi me dënim të dhëmshëm," thot Zoti Gjellaluhu. "Do të vi dita kur thesaret e mbledhura do të digjen në zjarin e xhehenemit dhe me ta do të damkoset balli, anët dhe shpina e tyre e do t'u thuhet, kjo është ajo që keni grumbulluar për veten, pra shijojni atë që grumbulluat." Pra kjo pasuri Zoti na rujt, do t'i bëhet atyre dënim dhe me këtë ata do të dënohen në ditën e kiametit. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.